kam me i sinema dhe tashmë që të ftoj një udhëheqëse grua këtu në skenë që ka formësuar politikën europiane për gjatë 4 viteve të shkuara e do të vazhdoj të bëj këtë gjë edhe 4 vitet në vim. 5 vite, ndjes, po më tregon shenjën me 5, po mendoja për ciklin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk funksionon njësoj. Pra 5 vjet, pra keni edhe një vit shtesë më shumë për të bërë presë me padurim për këtë gjë. 5 vitet e mëtejshme, të ardhshme, do të kemi sfida me cilat Europa përballë, do ta dëgjojmë edhe këtë, por ajo do të ndërmarrë këtë sfidë dhe përpjekje me shpresë të frutshme për ta bërë këtë. Ka qenë këtu 2 vjet më parë, jemi të kënaqur që e mirëpresim sërish presidenten e Bashkimit Evropian Ursula von der Leyen. Mirë se erdhët. Thank you very much, Prime Minister. Faleminderit shumë kryeministër Golov. Musar, e dashur Natasha, kryeministër Golob, Robert, faleminderit shumë që më quat në Crna sot në mëngjes. Pata mundësin të vizitoja Crnën e të kthehem në Sloveni për të parë bukurinë e mrekullueshme të Slovenisë. Isha aty vitin e kaluar, me një herë pas përmbytjeve shkatrimtare, dhe që është pasoj e ndryshimit klimaterik, është diçka që për cilën nuk duhet ta gënjejmë veten, duhet ta shohim më shpesh. Dhe më ngrohu zemrën të shihja se sa përparim ishte bërë krahasuar me vitin e kaluar. Vitin e kaluar shkatrimi, rënimi, gjithçka ishte mbuluar me balt, njerëzit ishin të dëshpëruar sigurisht. Ndërsa sot, rindërtimi, rimëkëmbja, bashkëpunimi, njerëz të jashtëzakonshëm me solidaritet që punonin krah njëri tjetrit, ishte ajo çfarë pash. Dhe vërtet, ta dini që Europa është krah jush. E mund ti siguroj banorët e Crnës dhe të Slovenisë natyrisht që Europa do të jetë krah jush për të punuar për rimëkëmbjen, rindërtimin pas këtyre përmbytjeve shkatërrimtare. Mund të mbështeteni te ne. Jam shumë e kënaqur që shoh këtu kryeministrin Plenković, i dashur Andrej. Po, të lutem. Të gjithë kroatët në sallë. Duar trokitje. Kryeministër Rama, i dashur Edi, sërish një duar trokitje. Kryeministër Vučević, nuk kemi takuar personalisht deri tani, por shumë shpejt do të kemi një takim dypalësh, kryeqësi zonja e zotrinë, duar trokitje dhe për të. Ky forum është shndruar në një traditë. Dhe po kështu është dëshmi e udhëheqjes globale të Slovenisë, e njëjta udhëheqje që të gjithë e kemi parë në veprim këtë vit gjatë punës suaj në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Fjalët e sekretarit të përgjithshëm Guterres flasin vetë për këtë. Keni qenë një ndërmjetës i ndershëm në kohë të turbullta, kështu që urime juve, i dashur Robert, dhe ministres tuaj të jashme, zonjës Fajon, e keni bërë Slovenin që të daloj në skenën globale. Urime për këtë. Titulli i forumit të sotëm të bledit është Bota në realitete paralele, dhe po, është një vlerësim në fakt që na zgjon e që është bërë, është një moment frakture për botën, dhe një prej atyre çarjeve është hapur në kontinentin tonë. Rusia ka vendosur të bjek urat me fqinjët evropian duke pushtuar një vend pafaheshëm. Putini dhe njerëzit e tij kanë treguar se nuk besojnë në një rend global mbështetur në rregulla. Ata besojnë se mund të bëjnë çfarë të duan në të ashtu quajturën sferën e tyre të influencës. Dhe e dashur Julia Navalnaja, nuk e kemi harruar fatin e bashkëshortit tuaj, kurajoz Aleksej Navalni. Njerëzit e Kremlinit e luftuan, e burgosën.
But they cannot kill Alexei Navalny's dream of a free Russia because it lives in you, dear Yulia, and in so many others. Ladies and gentlemen, I was asked to focus on the Western Balkan, and I'm very happy to do so. Zonja Zotrim është kërkuar që të përqendrohem në Ballkanin Perëndimor dhe jam shumë e lumtur ta bëj këtë. Për vite të tëra, për kohë të tëra ka qenë një kufim midis botëve dhe lindjes Perëndimit, Jugut e Veriut. Por brezat e rinj kanë zgjedhur një rrugtim tjetër. Kanë zgjedhur të jenë pjesë e një familje të përbashkët europiane. Kanë zgjedhur të udhtojnë, të tregtojnë së bashku, të lulëzojnë së bashku me fqinjët europian. Udhëheqja aktuale ruse që jeton në të shkuarën e refuzon ta pranojë këtë realitet të thjeshtë. Sa herë që ka progres drejt pajtimit e integrimit rajonal në Ballkanin Perëndimor, Kremlini përpiqet të trazoi ujrat e konflikteve të vjetra. Rusia është vazhdimisht në punë për të mbjellë përçarje brenda Ballkanit Perëndimor dhe midis Ballkanit Perëndimor dhe pjesës tjetër të Evropës. Por zonja Zotrinj, shumica dërmuese e njerëzve në Ballkanin Perëndimor nuk duan fragmentarizim, ata duan integrim. Dhe kjo është ajo çfarë duhet t'u japim atyre. Gjatë mandatit të parë të Komisionit Europian, zgjerimi u kthye në krye të agjendës sonë politike. Le të jemi të qartë shumë. Lufta me shkallës së plotë të Rusisë në Ukrainë është një pikë kthese për Europën, si ajo në 1989, edhe pse jetojmë në një botë ndryshe. E jemi të detyruar të rikonceptojmë objektivat dhe politikat tona. Në qoftë se duam të bëjmë Europën ekonomikisht konkurruese dhe të aftë mbroj veten, ky është, dhe në qoftë se ky është objektivi ynë thelbësor, atëherë e shoh integrimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian si thelbësisht të rëndësishëm. Në epokën e rivaliteteve geostrategjike, një bashkim më i madh evropian na jep një zë më të fortë në botë. Një treg më i madh i përbashkët të rrit konkurrueshmërinë tonë dhe natyrisht edhe pozicionin tonë si partner tregtar. Na jep mjetet për t'u përgjigjur shantazheve e konkurrencës së pandershme, na jep një fuqi blerëse të përbashkët më të madhe. Zgjerimi është një investim në forcën dhe sigurinë tonë kolektive. Me fjalë të tjera, ne duam një Europë të fortë, konkurruese e të sigurt. E nëse e duam këtë, kjo përfshin Ballkanin Perëndimor, Ukrainën e Moldavinë, në këtë bashkim europian dhe të gjithë ata aspiratat europiane të cilve përputhen me veprat e tyre. Dhe ja pse, ne i kemi dhënë një jetë të re procesit të zgjerimit. Kemi nisur bisedimet e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kemi nisur bisedimet e antarësimit me Ukrainën dhe Moldavinë. Bosnjë-Hercegovina mund të jetë tjetra në radhë dhe dua të falënderoj shprehimisht Slovenisë për punën e pareshtur për këtë gjë. Faleminderit shumë për këtë. Jeni vërtet një mik i mirë i Bosnjë-Hercegovinës.